Por mendoni se është fajtuar për gjuha linçuese e pushtetit, edhe gjuha agresive, me thënë të drejtën që nga fillimi e monopoli për të kontrolluar kuvendin dhe demokracinë brenda kuvendit është pa ndershme në kuptimin edhe demokratik, por edhe ato që ne gjithë kërkojmë një transparencë parlamentare. Sigurisht nervoza e partisë pushtet pasi janë dalë në media incizimet me apostrofurin që është ndjekur nga drejtësia kosovare dhe i ndëshkuar i sankcionuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kanë ngritur tension, por kjo është realiteti, është fytyra vërtet, ajo që e kemi thënë këtij pushteti, që është kanë armë pushtet me mashtrime, dhe ashtu edhe besoj edhe po duket se do të shkojnë. Ato qendrojnë në sot? Nuk e di, me thonë drejtën në sapo erdha, 2 minuta dola për paran, u ktheva tash mbrapan, kisha dashme më kursy për pjesës tjetër. A do të shkoj vendin e zgjidhje? Për çka? Për shkak të incidentit dhe bllokadës vendosjes. Po incidentet kuptoni, na jemi shtet demokratik, incidentet janë demokratike në brenda kuvendit të Kosovës, kështu duhet të kuptojmë. Tash mënyrën se si zhvillohen se sa. Po tash ju po e gjykoni apo çka do të thotë sulm sipas teje? Çka do të thotë sulm? Hudhët e shishëve apo të ujit? Hudhët e shishëve. Tash nuk e di unë, nuk e kom pa krejt pamjet, po mos gjykoni diçka me pruni përfundim brenda kuvendit edhe deputetëve të saj. Po kjo përçarjen mes pushtetit dhe opozitës për shkak të epitetit dhe përgjës të imazhit ndaj njëri tjetrit? Nuk ka përçarje, ju lutem, nuk ka përçarje, as nuk ka bashkëpunim. Ju mund thëni me kënd koordinohet pushteti. Pushteti nuk koordinohet me opozitën. Pushteti na doli që koordinohet me listën serbe dhe me ata të cilët janë të ndjekur nga drejtësia. Kjo është realiteti. A do të jap drejtë me Moza Kosori Lila pas publikimit të përgjimeve? Jam kryetari i partisë në vetë vendosje sa shef këtë pyetje për mua. Po çka më intereson çka bojnë ata mbrana grupit ty në parlamentar, se si e zhvillojnë, si e mbrojnë, çka bojnë, gjykojnë, kon flas për lidhjen demokratike të Kosovës edhe për elektoratin ton. Respekt.